Në këtë analizë shpeshherë po disi si thosë po e harrojmë këtë elementin ndërkombëtar sepse kjo nuk është hap deri tash për shkak se bashkësia ndërkombëtare nuk e ka hap. Sakt. Mune çudit na kur i shoh disa figura cilë, kur kam biseduar me ta kanë qenë krejtësisht për para, në të kaluarën, me këtë ide. Po ka thënë që s'po na lën ndërkombëtarët. Sa herë ne po e hapim çështjen e Preshevës me Dvezë dhe Bujan, nuk po na lën ndërkombëtarët. Dhe kjo është zgjidhja më e mirë. Duke qenë që ne si lëvizje për bashkim, e kemi analizuar situatën ndërkombëtare. Kemi thonë ndërkombëtarët nuk janë këtë moment për ndryshim kufive. Kemi thonë deri ndryshim kufive të kërkojmë drejta reciproke. Kështu ka lindë edhe koncepti jon ta them si rrjedhim i zgjidhjes së çështjes shqiptaro-serbe, si fillim kemi thonë hajde të kërkojmë të drejta reciproke bisedime. Ne kemi bërë presion, jemi takuar atë me kryeministrin Thaçi, ja kam kërkuar kryeministrit Mustafa, hajde të kërkojmë reciprocitet në bisedime për të drejta, dhe kemi qenë të bindun që kërkesa për reciprocitet në të drejta, qoftë veriu me Preshevën me Dvezhën Bujanovcin, qoftë gjithë sërbët me gjithë shqiptarët në Serbi, qënë domosdoshmëri definim të kufive.